Po që të ndërëjmë të të kryu, sa i skrejtë? Ne, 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 te javi pa ka... Ja. No kur laik, vec ma me këtu pa tjek që durem, e zga, e së vërë nga tine e plastika të kërë. Nëse të dhe? Ali
tikai uz šodien, ir atzemdinājis ūdenīgi un garā. Tas kungs, lai pasakā, tavu iziešanu, ieiešanu, no šī laika, no šī laika. Nē, nu vēl. Es priekšu. Nē, jau, nē, liezi tā.